na Baškiško masti. Kënga që dëgjuam është këngë e njohur, të cilën e keni kënduar edhe më parë Shoku Sali. A kishit më na thënë tekstin dhe melodinë, a e keni thurë vetë? Po na këtë këngë bashkashtu edhe me Ferizin e kena thuar këtë këngë, edhe tekstin edhe melodinë vetë ja kemi dhënë. Por tash bashpyetje me mbo bash datën nuk e di veç ashtu. Mendoj se veç i ka kalu 20 vjet që e kem. Si në thatë, ju këtë këngë e keni thurë para 20 viteve. Me siguri, në gjusë ju intereson edhe koha kur ju keni filluar të këndoni dhe me këndë keni filluar. Po, unë e kom filluar me kënue, qysh se i vogël kur im ka, mëj me thonën, edhe 5 vjetë ma te për s'këm pas kër kom njës me dalëna për popull. Po me babën mu kom kënue. Do me thënë, kanga për ju është trashegim për i matë vjetëve. Trashegim, edhe pej babë gjyshit. Se në treven e ju i gjithmonë kanë kënduar? Gjithmonë kanë kënduar. Me këndë keni fillu të këndoni? Pa, unë më shpari me babën këmë filluar. E më vonë keni vazhdu? Edhe këmë shku një ko gjatë gatë me babën. E atër baba u plakë edhe mos mëjke. Atër kemë fillu me Ferizin me shku. Edhe me Ferizin shkojmë që afër 30 vjetë, diçka ka. Se nga shku kur pa u da. Tanin kohën e fundit? E tash prap se prap apet prap me Ferizin kur dalë me kënu, për më shme ka Ferizi aty e martë vlajnë a lijen. Që momentalisht po kënojmë? Po, që kënojmë, që nuk bën gjam me pas pëngjesa. Po, atërë do t'i drejtohëm shokut Ali dhe nga thot se në vazhdim të emisionit cilin kam do t'a kënojmë. Këtë emision që i pe japëm, këta sigurisht të nguen pleqe dhe tri. Po për më shme hi në hak trive, dhe të këndojmë kongën në dros vekit, kush pa kanë. Ce ton ion ne
jeleta o aspire tio me me joana o promite che da o sta vai che e me e coiona o e curtania o o ne sogno di ne toiona o e trosa te e bre o e reve no yan yo bando Lina, o se doia pape doiona O pata scrullo, che gioci me la me Tash japum kongen, fust Kosovës lidhët jezeri Ai me det marna, me to shonieri, e me to sakole, as mai da hisini. Ah, me ne despia
Ju si dihet në popull thuhet se dini mjaft kang. Prafërsisht sa kang dini? Pa, moj me thonën se qashtu në men, kur një herë shkrim s'kem ba për të ovi, se në mërmenja, afer 500 kang i dina në men. Mësa është e njohur, ju keni marë pjesë edhe në festivalet të ndryshme, sidomos në festivalin ndërkombëtar, në Angli, në Langolin. Pa. Në thoni në cilin vit keni marë pjesë dhe cili ka qenë repertuari juaj? Në Langolin kena marë pjesë me 1966. Në të festival ku kanë qenë edhe shumë shtete tjera. Por na aty kem pas sukses të bukura si jove se kem zanë vendin e parë. Kem pasën vale me instrumenta edhe kem pas kangën Lulzej Fusha. Edhe me këto kem zanë vend parë. Dhe me thonë, për ju ka qenë sukses i madhë prezentimi i folklorit të kësa janë. Prezentimi interesant për nevet. I folklorit begatëshëm. Folklorit shqiptar, dhe me thonë, folklorit shqiptar, dhe me thonë qenë njoftëm. Me siguri ka qenë interesant për të qitë. Interesant ka qenë. Mirë, atëherë të vazhdojmë me këngën, edhe në thoni në vazhdim të misionit, çka do të këndoni? Për tash prap dhe të këndojmë këngën e një plakit këtu afër nesh, pe i katunit Gjurgjevikit madh. Kur ashtu i ka kanën deka plakit shumë e ranë, kurse i kanë dekë shumë djemë të shpia, por një i ka metë, por edhe aj, shumë me qef plakit e ka për cilë dhe ka shku në brigadë, por edhe në brigadë i ka metë. Dhe me thënë, kënga bën fjalë për vdekjen e djalit të plakut, cili ka shkuar në, po, në luft nacionalshtrimtare. Po. Dhe ka vdekur. Po. Si luftar. Po. Atërë të dëgjojmë. Pe
pe dialetul da, e bucur să pot, mașa cocoliopte, nu-c mai te mergi vetan șocte tina, șca me cal tregove. Shok Salih dhe Ali, un ju falenderoj për pjesëmarrjen në emision. Dhe natyrisht me kaq kishim më përfunduar misionin. Ashtu edhe unë deshta të flas pro diçka lidhe me tëm këta mision, bom shqetaj, u falimeroj me dhe na, si u karën me andë, me na arë këtë na, me na po edhe neve kënë edhe me marë disa kënë, po me na falë se nështë e na kënë pa pregaditën, diçka, edhe rrasësisht që referizis për i këbalë nuk qëllaj këtu, apo di, jem të njofshëm në kënë. Ma të shtru. Ma të shtru. Po edhe alisi, falimeroj me bëllë, na ka një muë, edhe juve të gjithë vë falim nërës, e mësë me pakusurë në kofë që s'ke mujtë me dhamë bashkë që duhet. Mirë ka qenë në regullë, besoj se edhe dëgjusit janë të knaqën, pra me ka që dëgjusit dashur, po përfundoj me emisionin tonë, natën e mirë.